Opa, jep ja. Vazhdo, ashtu. Vazhdo le atje. Lore mos i kur të tjera. Okej. Ai u thërmuan. Ai u thërmuan. U thërmuan. Të shohim tani vetëm më prek mua. Ju shpreko. Të shohim vetëm ti. Shpreko. Mos e kena izolime. Se më ke treguar një histori izolimi 6 mujore 6 vjeçar. 8 vjeçar zëmë, vetëm burr kena ne. Më ke bë kështu. Vetëm burr kena ne. Po, hajde, çe. Kenë problem? S'ka të bëj, hiç me problemin tim gjë. Jo, okay. Po të bëj me problemin tënd. Po të pyesni. Pasjellshme. Po të pyes seriozisht. Ka kanë situatën në abuzim. Nuk po të pyes, po maniakizëm është, ti kalosh rrobat afër dhe të zgjasësh vullnetin. Ma kthe para 30 ditë në intimidim, isha aty shkruajt për 8 mars, erdhe bane ironi, dhe unë po kam qenë tash më marr me ty. Ti numrova katër. Po të them edhe një herë, po më shqetëson. Po më shqetëson. Gjëra, cila ti bone ndaj me. Dhe muti më ke shqetësuar me ditë të tëra. Nga ky moment ti s'ke më flet. Nëse ti ke nevojë për asistent, sepse ti ke qenë në një institucion ku je i mbyllur, ke qenë i mbyllur, ma ke rrëfyer. Asnjëherë, gabim e ki. Unë dëshme hi me shiku, zogjë. Ma ke rrëfyer, dhe në qëpë se ke nevoj për asistens, e kërkon, e kërkon. Ti po të rrëfyr. Asnjëherë, e pas ke këtë shkuptu. Ka kamerë. E pas ke këtë shkuptu. Se besa. Nëse jënë kamerat e shë, e pas ke këtë shkuptu, bashkë gjithë se dimin të. Po, intereson, nuk po ke shkuptu e zjo. Po, intereson. E pas ke këtë shkuptu që ka të pas. Po, kanë kuptuar se ku ke qenë i mbyllur. Jo, s'ka qenë e vërtet. Kom të regu një histori tjetër që ka të bëjnë me mbyllur. Nuk e qenë i mbyllur. Jo, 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 jo. Ti po e këtë. Nuk e qenë i mbyllur. Po, dhe nëse kam qenë, qatë të intereson ty? Jo, pas njerë, jo. Sepse, dhe po shqetësohem për ty. Jo, s'kam qenë. Sepse ke sjellje të çuditshme. Ti edhe historitë i devijan. Jo, çu kam kuptuar. E pas ke kuptuar gabim, ikim nga ajo. Jo, nuk ikim nga ajo. Po të shoh që po sillesh çuditshëm dhe sinqerisht, po kam në abuzim. Në momentin që kalova nga ti. Po druam, po kam frikë nga ti. Në momentin që kalova nga ti. Të them po druam, po kam frikë, dhe nuk është era parë. Shumë frikë. Ti më intimidove. Nuk është era parë, vetëm po shifnim se. Pa keve pyrunin. Atëherë unë aty kam kuptuar që ke qenë mbyllur emeriton, nuk di 6 muaj, por 6 vjet, dhe po them, mënyra se si po sillesh po më intimidon. E kupton fjalën intimidim? Okej, okej. Ti ma bën më. E kupton? Un po t'rregoj ty që s'kam qenë mbyllur asnjë ditë. Për sa përket. Ta kum tregu një histori tjetër. E kam kuptuar unë gabim. Në histori tjetër. Unë kam kuptuar këtë që po të them. Jo, kam kuptuar këtë që po të them. Dhe po më intimidon të mërësi shumë. Edhe sikur mos jetë e vërtet historia, që s'më duhet mua, sepse ke bo çka ke bo gjërat e tua, ke shlyt detyrimet e tua. Nuk ta di jetën dhe nuk më intereson. Puna është që si dhe jote më intereson shumë, sepse po më shqetëson. Në fakt, më shqetëson çdo ditë. Dhe e lidha shumë me historinë që më ke treguar. Ironia nuk është më të intimidon. Po s'po intimidon me këmbë hapur para me, je kështu para me dhe gjuhë trupit i dashur. Çfarë bëj kjo? Je duke më intimiduar. As pak. Okej? Okay? Ti po më intimidon mu. Je duke më friksuar. Kujdes. Kujdes. Pirunin mu, po viktimizohesh tani. Vazhdo ti ta e. Kam frikë më. Vazhdo. Kam frikë. Edhe unë shumë nga ti. Me të drejtën kam frikë. Tu shumë. Kujdes ti ta. Kujdes. Urdhëram? Ti ta e gra kujdes tash. Po ti çfarë bën brapa me? Unë këtu në shtëpi jam. Çfarë bën brapa me? Ti u kthe unë në shtëpi jam. Kur gjës bëj unë, ja kamera ku janë. Meriton. Ja ka kamera ku janë. Po të mu largo se po më intimidon. Në ma këtë një situatë intimidimi, në momentin që po plasë me ty, ndërsa ti e këtëve në abuzim, momentin që kalova unë. Dhe ti më intimidove mu me pjero. Nuk ka të bëj me intimidimi. Unë po rrinë me ty e po kalën shumë. Largo, se s'du me nejtë me ty. Unë e po kalën me ty, po se ti e marrë me mu. Largo nga pësira ime, mos guzot. Ti e marrë me mu. Mos guzot, më drejtosh gishtë, largo nga pësira ime. Ti e marrë me mu. Ti e marrë me mu. Po që më qeshë, bu? Po që më qeshë, me një zonjë që e ka majtë vetë një zonjë, e gla, që ka potencial në shumë, është në këtë njërë, në këtë njërë, të sjelljes çdo ditë duke ofendu, duke bëu ironi, duke këtë situatën atje në abuzim, duke më thonë bidon në shpuar, duke përdor momente dashurë, dhe momente të mira, më ke mbyllur derën në fytyrë, dhe ti ke ndërhyrë në mes të një debati me partneren tënde, dhe largoj kur është të stresuar. Do e largoj kur është të stresuar. Do e largoj kur është të stresuar. Mikeshës time, paqet. Dhe ti e ke këtë intimidim, siç po them, siç po them edhe tani po më intimidon. Po, sepse mua më rik kështu ti. Unë e rik kështu, më pëlqen mu rik kështu, rik kështu. Unë po ta them kështu. Rik kështu, rik kështu. Je duke më intimiduar. Okej, nëse e kupton shipën. Ti ajo që po viktimizon. Po ti, unë po intimidon. Unë po viktimizon. Ti ma ktheve pirunin mua, ka bëj intimidim. Edhe ti ma ktheve pirunin mua. Ajo është intimidim, se ktheve pirunin. Edhe ti ma ktheve pirunin mua. Asnjëherë. Unë po gestikuloja dhe
po gatuaje. Dhe ne mo dhe ai gjëse e bonë ti është shumë i ulët. Në momentin ti u ktheve nga on, u ule, dhe në momentin që ule, the ç'a bën mbrapa. Shifë sa ule ti ti. U ule dhe më the ç'a bën mbrapa. Jo more me to kamën ai tash. Jo, mă, babi. Jo, mă, ne poți face. Mă, lene, hai, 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 ti relax për mu. Ti ti me kon artim shpes për mu. Por unë tani nuk t'jam të mëndja. Ti arushi i ëmbëli imi. Kurse ti je... Ti e dashuria imi. Je një copë mëzi. Një mëzi. Një tjerë i kaltër. Që plumbi pluturën dire. Të kshiloj të shkosh ke partnere jote dhe gjofse ke probleme fizike se je tullu apru shumë. Të marrë shpak dashuri. Po t'ja e peqo atë gjesi tullë bone. Ule, ule dhe më thep që po më rrim brapa. Ti e idiote, Igla. Igla, ti e idiote. Ull, ta pse për më rrim brapa. Ti ull, e dhe ta pse për më rrim brapa. Qësa e ull e tjeti? Ika, dje, ka për shpejt.